Kryeministri Edi Rama e ka përdorur sërish për të bërë show samitin e diasporës të mbajtur në Tiranë. Megjithse kryefjala e këtij samiti nga të gjithë të pranishmit ishte kërkesa e kahershme shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive për të votuar, Rama e anashkaloi votën e emigrantëve gjatë fjalimit të tij. Kryeministri i Shqipërisë u mjaftua me lajmin që 22 nëntori, dita e alfabetit, e njësuar në Kongresin e Manastirit, do të jetë fest kombëtare. Do mendoj që tani është dita që dita e alfabetit, dita e gjuhës që na bashkon të gjithëve dhe që është thesari dhe bekimi ynë më i madh. Tjet një dit feste kombëtare edhe në Shqipëri. Thirrjen për garantimin e votës së diasporës e bëri presidenti Bajram Begaj. Pikë së pari është vota. Qytetarët shqiptarë jashtë vendit duhet të kenë mundësi të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar, pa pasur nevojë të vinë në Shqipëri. Ata duhet të votojnë si pas një modeli që shumë vëndet të tjera e aplikojnë me sukses. Apelit të tij u bashkua dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, ndërsa Kosova po përgatitet për të mundësuar votën e mërgatës në zgjedhjet e ardhshme. E me ndryshimet e fundit që i kemi bërë në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, mërgata jonë më në fund do të ketë të drejtën të votoj edhe në ambasadat e konzulatat tona aty ku ata jetojnë. Duke njohur rolin e jashtëzakonshëm të mërgatës sonë edhe në demokratizimin e vendit tonë, realizimi sa më i lehtë i të drejtës në votë është esencial. Edhe kryetari i Këshillit Koordinues të Diasporës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mark Gjonaj, përsëriti kërkesën e shqiptarëve të diasporës për të patur mundësinë të votojnë për zgjedhjet në Shqipëri. Kem nevojë kërkesë e funit prej diasporës për Shqipërinë. T'ju lutemi nëpja votën e diasporës se e meriton e le ka me drejtë. Nëpja sot e mos delay the process anymore. Meri njojtën lishje ka Kosova edhe letë votojnë shqiptarët e diasporës në zgjedhjet e ardhme. Megjithse kryeministri Edi Rama nuk i kishte drejtuar një ftesë kryeministrit Albin Kurti për të qenë i pranishëm në këtë samit, nuk duroi dot pa e thumbuar homologun e tij në Kosovë. Patjetër, un besoj që edhe presidenti i Kosovës do t'i japë këtë sugjerim kryeministrit vet. Unë e dëgjoj presidentin për veten time.